njëri u shtas që përlyhet me nevojën e vetë. Edhe thot, qaq ku më bo që edhe gardiant me ardhë, nuk së në mafrohen, ju vjen fleqë. Gjina që së në pehaqit të avolin, vezet që i pronin nga një hera i hanket me krejt që shë janë. Edhe thot, vetëm njerëzit e trash janë të meqë. Edhe Hilmi Hyseni, një punëtori të Fiqangës, fabrikës drunit, 15 dit edhe net ka jetu ashtu. Shërif Konjufca, baba i Glau Konjufcit, ka qenë në gjendje shumë të rranë. Kadri Osmanin ju e kësu gjendje si ishte me zemër, probleme e qunë në Beograd. Kështu që kadal arritëm që prej greves turist në qojnë në burgun e Nisht. Në tanë kohën, në burgun, edhe në Prishtin, edhe në Leskovës, isha në izolim komplet. Por edhe në Nisht kom pas fatin që t'jam 17 muaj në izolim. Këtu e keni pas me me Berishën, një burë që nuk i trembët syni, e rehën gardian të Nishit, sepse i kemi pas dy njerëz eksperimental në shtëpinë e bardhë që shë quish në ta, një sërbë dhe një malazes. Bella Kuqa. Kur dojshin me të maltretu, se fizikisht ata e rritëshin, për së në rritëshin efekt, po kur dojshin me të shkatru total të futëshin në dhomë, me këta të qmendur. Sylë muja ka qenë dikun 7 ditë në kohë. Dhe femine e fotën me Malazizin, mu në fotën me Pavlovici. Njëri u shtas që përlyhet me nevojën e vetë. Edhe thotë, qaq ku më bo që edhe gardiant me ardhë, nuk së në mafrohen, ju vjen fleqë. Gjina që së në pehaqit të avolin, vezet që i pronin nga një hera i hanket me krejt që shë janë. Edhe thot, vetëm njerëzit e trash janë të meqë. Edhe thoshte, e kini okupu burgun e Nishit se kënd të kutë këqyshve shqiptarë, më rëmë mend ideja ti. Por fati im ishte që shokët ma heret këshin nejt me te. Ishte një frigacak i të mërshë. Edhe kur më fëtën mu me te, tha, qka je, për qka je, këto thash, po, thash, i kom vëra dy vetë, ata është muj me vëra dhe një tjetër, me mytë dhe një tjetër, nuk e kom problem. Ska 20 vjetë. Po, tha, dy javë ditë, asë nuk flejti në krevet, po në tokë. O të të ke? Honke, e këthejke. E honke për sëri. Dvjelurën. Dvjelunit. Oshte, e që e të mërshme e qëfar ndodhë të në atë. Mas dy jove vjen drejtorit, atë, ha, ti këtu, se ne kur nuk ju kemi thonë, kur nga ka pytë, si jeni, kur nuk jemi kënë anë ku. Tha, ti këtu, thash, po, thash, që shpo kalon, thash, shumë mirë. Tha, ju politikë, tha, dhe me dreqin, mi ju qunë i dhomë, tha, kalon i mirë.